A lejot punojmë në zyra avokatie sepse unë nuk e di nëse personi që do të mbrojmë ka të drejtë apo jo. Ne duhet jemi të qartë për rastet që ndërmarrim. Duhet jemi me drejtën. Dhe ti nuk mund të bësh avokatin e djallit. Një person që i ka hyrë në hak dikujt, ti ta bësh fitimtar. Tu nuk je më avokat, po quhesh avokat i djallit. Sepse i ke shërbyer djallit, i ke shërbyer shejtanit, nuk i ke shërbyer Zotit. Amë nëse personit i kanë hyrë në hak, i kanë bërë padrejtësi dhe ti e ndihmon, je tamam. Jo, ky person i ka bërë padrejtësi, po e ka pranuar padrejtësinë dhe ti mundohesh që me ja lehtësu situatën e tjerë tjerë brenda asaj që është suaza ligjore, s'ka problem. E rëndësishme është mos ta bësh fajtorin të pafajshëm, ose e kundërta, ta bësh të pafajshmin fajtor për shkak të klientit tënd. Këtu pastaj kalon haram edhe në gjuna.